Nuk thash se Berisha është etaloni. Jo, pra jo, nuk. I zdi loj standardit. Pa diskutim që ka gabimet e veta, unë kam thënë publikisht, i kam dalë kundër 98-ën, 99-ën. Ora ka ndryshu apo s'ka ndryshu? Kjo është çështja, se çka ka bëj ai, dim, se do bëjmë historinë e Berishës. Po pra, sot jemi ke ky fakt. Ky burri është pushtet. Po. Dhe do me vazhdu me marë kë, dhe 2030 sot ky. Sot ky burri tjetër është rivali, se këtë kemi tani rival kryesor. Sot kemi një fakt. Që me gjithë të burrat si kemi në qarkullim, në politikën shqiptare, kjo është më burri. Kjo është më burri, sotë. Edhe okay. Marën pjesa. Edhe kjo është ai burri që du të qojnë atë burrin tjetër. Pra ti su që kjo është më burri, po ai burri tjetër, që është Rama, po. Ja merë votat këti burrit. Jo, më nuk e mërë këti burrit fare, që kjo burri ka rëftë disa herë Ramën. Si po pra ja merë votat këti burrit në mënyrë jo drejt, pra. Po pra, pikisht. Ja blen, ja vjedh, i kapi magazinjerin Lulin e Peng, e ti të rejkunër ti, i ka marrë vullin, i ka marrë logon, e ka shpallë në ngratëme në përmjet e lidheve, interferimeve, pra qësë i ka bëdhe këmë bjetonë edhe pat... Po mirë, bjetesa është fitore, apo pushteti? Pra, bjetojmë një njëri tjetë e kishtë vdekë.